Oh.
Ela joga de pouco. Esta é errada. Baš me zgjedh shumë. Edhe këta ka hnullë për hotë të shri, së hotë të tunin, për shkrojësore e mirë. Shkur të gatë, mirë një një. Kërë sa mi bujë ube? Mi bi, me i me kërë, dhe u mi të samurë. Amen. E për shumë të qërë atë, dhe jë të shumë në të mija, dhe në nëjë mija. Sa mi bujë ube, për u përshëndetë të zgjedhë dhe këtu kush është. O, famërë, dhe se Gjavit e mërë t'i panelin e mërë që
Vore të përshetëm, që e vore? Po, rrimë më mirë. Po, natën e mirë, sa me për ju beshë. Ani, ani, natën e mirë, moshe, gjume në ambër, në do rrimë dhe pak. Po, gjallë të që? Po, faltoj. Krejti ka nujtë edhe pak. Mujo, dure, ha? Krejti ka nujtë. E mujo. Eqë mëse, po kërgjë, ha? Gjave. Eqë mu. Ja, ne atë rrë, pas ta mu në gjuhë, në asë rrë, këtë e të më të sabaj. Ja, ja. Por sa të rrimin a bashkë, të jemë. Por shëndetje, pas të lëkë. Ma me të avdile. Gjithashtu, familjes, pasi e e mirë, e shnash. Mirë, shnash, të avdile. Mirë, ka të shtimulli, zëtë shnash rrëhatë, të jemi në najë privote. Është në redini, me në emë salin, është sadëria e marrë me tonë. Shëndetë, jo, pasë lëkë. Na ime në emë salin, gjithashtu dhe të përnuar dhe përnuar. Ma jërë bina si e. Ta është ka vera së përna përnuar. Në generatë. Po, zonën janë në gjithë. Merë, ara. Gjëma si është të me në një papo? Po. Po. A me jetë gjatë, e shumë rritë të përpëndë që shkini që e në vërë? A me shumë falë nesë.